Kristi, Kristi, Kristi nuk mori kurrë nga goja. S'erdhi naj ujë? S'erdhi naj ujë? Jo, jo, s'ka ujë. Qa ke hu me mali, ke hu me gjithë ato muhabete të bukura. Greta. Greta. Moj brikena, moj brikena. Ta kuptosh që unë jam shumë interesant. Moj brikena, Dhe e dyta, jo ajo që bëj, është ajo që duket. Okej. Sepse nuk dola nga, po ta shpjegoj, nuk dola nga kjo dhomë të shkoja të fleja gjumë. Po jepsha mesazhin që flini gjumë. Okej. Kaq. Okej. Jo, jo, mesazhin që jo, jo, flej gjumë dhe Brikes, flej si gjumë se këtu, nuk bëna tani, për të fjetur gjumë. As ai s'e kupton çfarë Si thotë. ishe këtu, Briken? E ka hup. Ma hapi prapë muhabetin. E Ç'e ka hup komplet. I shpreh. Ka hup kontrollin. Po i përgjigjesh do ja, po s'rri pa përgjigje. Ah, gjynah. E, po e bën kastile ajo, di ti pse? Kush shoh këtu, kush shoh këtu. Kush shoh këtu? Kush shoh këtu? Gjiku. Mama me vërtet i beson në këto që flet? Mendon I beson ti ato që bën. I beson ti ato që bën. O njeri. Sa herë më thua që i kuptova atë që thua ti, o zot. S'ke kuptuar asgjë. Je shumë Asgjë. Asgjë. Je shumë rënd. Asgjë. Ke krye punë. Asgjë. Ke shfazu. Asgjë. Asgjë. Çka kam për të bën? Asgjë. O, dole te llafet e mia. Dole te llafet e mia, ato që them unë. Do dalësh vet. Au. Do dalësh do. Au. Do do dalin gratë. Au. Mbaj mend çka kam. Ah. S'ka me ndezë mikrofonin. Ah. Ta qa ashtu nis gjë. Qa ashtu nis gjë. Qa ashtu nis gjë. Qa ashtu nis gjë. Do përfundosh si dje. Më preke. Më preke, as u shfazova fare, ja futa gjumit. Për qejf. Prek fare. Kam flet. Kam prek fare. Ti prek njerëzit. Si mbret. Ti prek njerëzit, nuk kam prek flet si mbret. Ti prek tregon forcë fizike. Njerëzit i prek ti. Ju lutna, ju lutna, ju lutna, e kuptum. Jo, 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 shumë e rëndësishme kjo temë. Ti, ata që rrinë pranë teje prekin njerëz. Në rregull? Ti je bespremi. Ti unë besprem? Nuk kam më të pabesë. I ndezur është, i ndezur, vëllai i madh, i ndezur. Për lojën që duhet përfundonim, po. Besprem. O, ta lëm këtë muhabet jo, më. Po. Jo, ja, sepse ata kanë dhënë mesazhe. Jo, jo, po që se Të dy ata kanë dhënë mesazhe. A s'e kanë prish lojë? Kanë dhënë mesazhe. Po flas Zark. Po është nënkuptuar që është prishur. Si ne bëjmë një lojë dhe ti shkon atje dhe thua kjo gjë është fake? Lojën e Zarkit. Duke kënduar një këngë. Lojën e Zarkit. A është normale kjo? Unë s'e kam bërë fare këtë që të kam thënë që kjo gjëja nuk është fake, me thënë, është fake kjo gjëja. Jo, i kam lënë gjatë gjithë kohës. Dua ujë, sa do të bëjmë kot. Po se dija që do e bëni, po sepse nuk po ngrihesh as Stinja, nuk po ngrihesh as Selina. E kupton? Dhe po Stinja është me këtë, Stinja Juniorin, kurse Selina është me atë. Lojën e vllait madh. Jo, jo, po sepse kanë të Se flasim për besprema. Po.